Do humbasësh shumë njerëz në rrugëtimin tënd. Disa ngadalë pa e vënë re. Një telefonatë më pak, një mesazh i harruar. Të tjerët me zgjedhje tënden ose jo. Disa megjithatë do të qëndrojnë me ty. Mjafton një foto e harruar mes një libri, një këngë në radio. Dhe ja, do ta kujtosh. Do buzëqeshësh. Mund të pyesësh veten se si po përballen me betejat e tyre, nëse janë të lumtur. Dhe ndoshta do të mallëngjesh duke ndërmendur betejat e përballura së bashku. Do ta lësh foton ku e gjete, do fikësh radion dhe sërish do vazhdosh ditën duke u përpjekur të shkundësh nga vetja atë lloj ndjesie, se bashkë me ta ke humbur edhe pak nga vetja.